Qyteza e bardhë e Ulzës, ose Ulza Eco Park, është në një distancë rreth 2 orë larg kurrë qytetit. Geografikisht, ajo qëndron midis bashkive Mat dhe Mirdit. Parku rajonal i liqenit të Ulzës ka një sipërfaqe për 4200 hektarësh në një lartësi 400 metra mbi nivelin e detit. E pasur në bukurinë natyrore, liqeni për lundrim, kullat e vjetra për histori nga e kaluara dhe kishat, si dhe ushqimi tradicional me bazë peshku dhe prodhime bujqësore të zonës, Ulza ka shumë t'i ofrojë turistëve për gjatë gjithë vitit. Ulza u lind si qytetë në fund të viteve 50 të shekullit të kaluar, kur me shkodrinave mbushur me pyje, u hap vend për një liqen dhe ndan ti u ndërtuan hidrocentralit dytë me lumin mat, hidrocentrali Frederik Engels. Qyteza dhe njerëzit u rritën bashkë ndër 10 vjet, derisa rreth viteve 2010, qeveria shqiptare ja shiti hidrocentralin pothuajse falas firmës turke Kurum, e cila shkurtoi pjesën dërmuese të personelit, inxhinierët teknik dhe papunësia pllakosi qytetin. Duke shfrytzuar mundësitë natyrore me bazë liqenin, shumë burra vazhduan të merren me peshkim, dhe sot Ulza dhe fshatat rreth liqenit kanë organizatën e tyre të menaxhim peshkimit. Nën kujdesin e kësaj organizate, çdo vit hidhen rreth 100.000 farë rasat peshku, duke i sjell banorëve të Ulzës dhe fshatrave një të ardhur të mirë ekonomike. Me Gjon Rica, kreu i organizatës e menaxhim peshkimit jam, dhe marr një informacion prej tij mbi punën e peshkatarëve në Ulzës dhe përreth saj. Organizata peshkimit në Ulzë na shkoi ka 4 vjet. Ka një sukses sepse ka bërë tërheqje rësati në kur janë të firit me zotin Tanmiza, me është sekretari i organizatës peshkimit në Ulzë. Kemi 46 veta të angazhuar kë organizata e peshkimit që paguajnë licencën. Paguajnë, domethënë paguajnë tarifat që ka organizata e peshkimit, se me këto tarifa mbahet edhe organizata e peshkimit. Më falni, ju lutem, sepse shoh që po vjen një varg. Po, ajo është antare grua që e drejton. Ajo quhet Vera Lala. Mund ta pokusosh, lutem? Është antare e organizatës së peshkimit. Vera Lala thotë juve? Po. Peshkatare dhe ajo? Peshkatare, po, është me licencë, me gjitha rregullat e peshkimit. Bravo. Pra, Vera thotë ju është një peshkatare e kësaj organizate. Po, po, organizatë peshkimit. Ju thatë që jeni këtu, sa peshkatare jeni gjithsej? Jemi 44. 44 peshkatare. Po, po. Imi 24 peshkatar me licenca. Licenca nuk është ndaj kushtetis si qa, po duhet licensor se zban, sepse ministria kërkon ato rregullat e veta. Ne kemi hedh peshk në liqenin e Ulzës, po kemi pas edhe probleme shumë të mëdhaja. Shumë të mëdhaja për Korumit. Drejtoria e Korumit na ul kuot në liqenin, si ju mund ta shihni tani. Pra, liqeni Ulzës tashti mund të ketë një pjesë ujë, tre pjesë janë thatë. E gjithë sasia peshkut që ne kemi hedhë, tani është mbledhur këtë gropën këtu. Dhe ai nuk ka ku të zhvillohet tani me këtë ulje kuote. Më falni, kur ju thoni Kurumi, e keni fjalën për privatët e hidrocentralit të Ulzës? Po, hidrocentralit të Ulzës, po. Sa vjetë bënë që janë këtu ata? Ato kanë 13 vjet. 13 vjet. Që rrin këtu, po. Të 13 vjetat shukën vazhdu. Ne kemi kërku edhe ministrisë, i kemi kërku edhe bashkisë, që të mundsohet të na rrie kuota e liqenit në vend. Për vetë faktin, e liqeni Ulzës ka qenë shfrizu gjithëherë, edhe në atë kohën e përparshme, ka qenë shfrizu vetëm shtatorit mrapa, në fund shtatorit e mrapa. Pra, sepse ujti nuk i hik aty. E qartë. Peshku nuk e pin ujtin, aja ka ujtin prapë për të shfrytzu privati, se kjo është privat tani. E shfrytzon për diga, aja shfrytzon, për energjin elektrike, po, aja, që prodhon. Po, aja shfrytzon në shtatorit e mrapa, ka funi shtatorit, e shfrytzon
nuk na prish punën ne. Tu, tre pjesë të liqenit, se nuk po e përsëris prapë, sepse kam shumë me pasion, tre pjesë të liqenit është në tokë. Një pjesë e liqenit ka ujë, një pjesë e liqenit s'mund të zhvillohet peshku tani. Peshku është i gati në asfiksit plot. Pse? Se gjithë sasia peshku që mund të rrije nga kolet, lurak e të vje këtu është me kilometra tona. Pra, këtu kanë met, mund të jenë 10 kilometra. 25 kilometra është tha ujti, komplet. Ushqimin peshku e merë që hanë dhe ka pyllë atje, ka shelna, ka qdo gjë atje, e merë atje në cekinët. Sepse peshku shqet në 10 metra e sipër. Pjesa tjetër është pjesë e vdekur se sulet e qartë. Se i maron asfiksia. Tani flasim pak edhe për qytetin tuaj, për Ulzën. Po. Ulza, një qytet i vogël, i bardhë, ndërtuar nga vitet 50 sekullet kaluar. Po. E gjeta shumë të heshtur sot, me sa duket janë larguar këtu shumë njerëz nga Ulza. Por a është peshkimi një bazë ekonomisë familjeve këtu në Ulzë? Si ju e thatë, jeni edhe 40 peshkatarë. Po. Të gjithë nga Ulza? Jo, janë edhe fshatrat. Edhe fshatrat. Bile më shumë kam për fshatrat se ka këtu në Ulzë. Vetë në Ulzë sa peshkatarë janë? Sepse Ulza ka 6 peshkatarë. Vetëm 6. Vetëm 6 veta. Të tjerët vinë nga Kokurdhoku, Bushkashi, Rrethbazi, Uraka, deri në Burrel. Janë vinë. A është një bazë e mirë ekonomike për peshkatarët? Po kjo. Liqeni i Ulzës. Kjo është një bazë që ka shumë veta këtu që jetojnë vetëm me peshkun. Vetëm me peshk, po. Në breg të liqenit në pret peshkatari më i vjetën Ulës, Preng Ded Gjoni, i ka veshur rrobat e peshkatarit dhe është gati për gjotinë e dytë të ditës, sepse të parën e ka kryer në orën 6 të mëngjesit. O Preng, përshëndetje, si e? Përshëndetje, mirë se erdhe, e tjeta. A jeni mirë? Faleminderit, mirë jena. Është emisioni Veri Jug, televizioni reportazhi, që dëshiron që ndroj sot me ju, për që një ditë me ju, pra, një ditë pune me ju. Megjithëse Gjoni tha që juve gjoni për pasion. Nuk dini çdo natë edhe çdo ditë si peshkatarët e tjerë. Ashtu është. Natash e unë po përgatitem për peshkim. Bravo. Do të dalim peshkim, do hudhë ushqim për peshkun, edhe mas 3 orë veta e gjuj. Bukur. Kam motorin, kam varkën. Pra, puna e parë që bëni është ushqimi i liqenit ose i peshkut me peshkut. I hudhim ushqim, atëherë afrojmë peshkun për ta josh peshkun. Bravo. Për ta prunë që ta kapim. Tani Gjoni tha vërtet që ju e jeni peshkatari më i vjetër, po sa vjet u bën? Sa vjet keni Preng që Gjoni këtu në liqen? Qish në 65-ën jam me libres punë, kemi qenë me drejtorinë e peshkimit Durrësit. Në 65-ën? Qish në 65-ën jam me libres punë. Wow. Edhe kom vazhdu në vazhdim më së nej. Ka një 3-4 vjetë që u ngrejtë organizata e peshkimit, se u prish nërmarja, edhe vazhdu më tashi, kemi vazhdu tashi me organizatën e peshkimit. Çfarë peshku rritet në liqen, pra? Peshku rritet, balxhoni ka shku deri në 25 kilesh. 25 kilesh, një balxhon? 25 kilesh, kemi kap një kokër pesh balxhon. Wow. Po, krapi deri 25 kilesh e kena kap. Wow. Omor, plamës edhe karas. Nil, mlish. Mirë, dhe ju po bëheni gati të dilni tani në liqen, thabë? A mund të jemi edhe në pjesë e lëvizjes suaj në liqen? Po si mërë ju, pa ju në motorbarkën tuaj. Pa ju në smarën frimër, ju një gazetarë, mërë prava që keni ardhë, në keni pa. Peshkatari ka një veti, mi thonë që me eman nga keqe, mi thonë që shkom mërët nuk shko, mi thonë që shkom dasëm nuk shko, mi thonë se futu në peshkim në orën tim e të natës shko. I pa pretu shumë fare. Por vetëm një gjahë, e nap një mesaj të gjithë peshkatarëve, të ujnat mërënshme edhe detit. Fishlemën e ngjo peshku shumë. Edhe dita gjerdon me koca, mos të maje. E kapi rjeta e hudhën det. Edhe nga një herë... Këto duhet bëj kujdes një peshkatar. Këtë këtë kujdes një peshkatar. Ne kemi edhe, ja, unë për shemull e kam vetë në varkët, ja kam mjetin e shpetimit. Po, një ta vesh këta, edhe po ta ki një zet vetë janë me të nuj. Që kam gjush janë me dhe peshkatar të vjetër, pra po të kesh të me vete, edhe mund të frimën të merë. Po ti, mja familja jote të gjenë kretë ujtë, do të sjesi mi venë, nuk mitë është në ujtë, nuk bje, okay. I shitun.
Atëherë, ja ku është tani edhe një govatë e madhe ku keni rrjetat aty besoj. Kam rrjetat. Mhm. Po. Okej. Okay. Ktu e kemi fillu peshkimin që un jam punëtori më i vjetër me rrjeta pa muku. Ka pa rrjeta pa muku. Rrjeta pa muku. I ka pa prodhu Berati. Interesant. Teli. Do më thon rrjetën. Erdhi një makineri nga Italia, e mori peshkimin dursit, ne vazhdoi të e lidh. E ne vazhduam ja me rrjeta pa muku. Atëherë doli najloni. Atëherë doli filispoja. Filispoja ka dal e përsosur. Rrjetat janë jashtëzakonisht të mira, vetëm se këtu mungojnë rasati. Duhet rasat. Duhet ushqyer vazhdimisht për liqenin. Ushqyer, ta ushqish, pra ta afrosh peshkun, se peshku na ka futur atje. Që ta kuptojnë edhe televizikuesit. Po, rasati është fara e peshkut, ë? Fara e peshkut, i vogli. I vogli. Mi fjalë, po se molle arën grun, a prodhon ajo? Jo. Nuk korr. Po kështu edhe liqeni, pra. E kështu edhe liqeni. Ka nevoj edhe për rasatin. Baza e peshkimit është rasati i peshkut. Bukur. Po, atëre, e dita në preng... mbrojtja. Pa. Mbrojtja. Më të sulmojmë me dinamit, më të sulmojmë me kurent, me disa lënd të hujat, jo naftë, jo gjona të rëmata poshtë, si që kena në gjuhën e të bretelizore, e për që ato nuk janë të peshkimit. Êshtë krim, vërtet. Pa, krim. Atëre, a mund të hymë, se bashkë me ju? Po, urdoni. Faleminderit, atëre, faleminderit. Urdoni. Ja, unë po gudzoj, edhe po e ka përzej. Hajde, ja bashkë, ja bashkë. Opa, jam në barkë, do tjetë tani edhe prengën. Edhe kapitoni. Do vini edhe juve tani, tani. Po. Dhe do lëvizim, thamë, apo jashtë. Po, ullu atje. Faleminderit. Kapiten Prenga, jemi gati për të lëvizur në liqen? Gati jemi. Jemi gati? Gati. Befasia udhëtimit ton vjen pas pak, kur motobarka e Prengës i afrohet brigjeve në anë të digës së hidrocentralit dhe ne shuar një kull të vjetër, kull tipike malësorës mirëditor. I dashur Prengë, vazhdojmë të jemi në vijën liqenore të Ulzës dhe këtu mbi krahët tona është një kull shumë i vjetër malësorës. Me siguri që ka një histori kjo kull. Po. Tashti këtu më është fshati Kokërdok. Quhet. Fshati Kokërdok. Fshati Kokërdok, afër Ulzës. Kjo është kulla e dytë mark Sevgjinit. 500 vjeçare kjo. 500 vjeçare. 500 vjeçare. Po. Kull shumë e vjetër, kull me tradita, kull e ngunjume. Ka pas e hashe, gjaqe, këto gjanash. E thot ati në... Ka shërbi për edhe si kull gjakmarrjesh. Gjakmarrshe. Oh, interesant. Po. Nuk është këthyrë në muzeu e kull? Jo. Ka një vajzë. Ashtë në lash, ka dhe të kushënjit veti ka këtu. Pra, e zonja të një kullës është një vajzë të atyua? Një vajzë, një vajzë, ajo është vajzë atë, se si do të bëjnë të punë, nuk e di, po. Një vajzë është, ka një vajzë. Është me interes vërtet që edhe turistët që vinë të kjuve në Ulzë, kanar turistë. Të mund të njohin edhe të... Kanar turistë, aja kanë pa, ne kanë shumë, kanë kërku që me edhe me ble edhe me lek, nuk e shetë aj. Interesant. Ja, nuk e shetë. A kullë shumë e vjetër, kullë... E tha që 500 vjeçare po, atë kjo. Po, 500 vjetë, po. Po, po. E ke vizituar vetë? E kom vizituar. Ke shkuar në hi brënda? Po, syrë së s'kom hi mrena, po si. A ka të varur anë për mure për sëri në një pushkë? Ja, nuk. Apo në një sofer? Ja, ja, nuk. Po, i kanë marrë atë vjetër. Po, i kanë marrë atë vjetër. Të gjakur, po themi kështu. I kanë marrë, po, i kanë marrë atë, po. Tani, si pas kallëzimeve të parëve tuaj, ose të njerëzve që jetojnë në rrethëqark. Po. Kanuni vazhdon akoma të jetë këtu në zonën tuaj? Kanuni vazhdon. Vazhdon kanuni. Beja vazhdon. Beja vazhdon beja. Pra ka përsëri gjakmarrje? Ka. Ka përsëri. Ka përsëri. Ka ra shumë për të ra, po dhe ka. Atëherë tani Prengë? Po. Vjen rradha e rrjetave tani? Tashi vjen rradha e rrjetave. Kjo quhet mrezh. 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 Është 3 metra e gjatë. Edhe 150 metra e gjatë. 150 metra e gjatë. 150 metra e gjatë. Vjen eksperimenti i hedhjes së rrjetave në liqen, thot Prenga, sepse ai pra e ka kryer një dalë peshkimi herë në mëngjes. Hulaca peshk tu pranë e hudha.
Ndërsa unë po bëj ndihmës peshkatarin sepse në kushtet kur peshkatar Preng ka hedhur rrjetën e tani po e mbledh, unë po lëviz pak varkën. Shumë mirë. Atëherë, orët më të mira për të gjuetur peshk Preng kur janë? Janë orat më të mira, orat më të mira janë 6 të darkës. Ora 3 mas ditës. Se këtu del peshku. Po ka kalu ora peshkimit, nuk është rari për me zonë peshtë tash, po në t'i hudha njerë sa për me... Po, se si bahet kjo punë. E dita, liqeni e Ulzës është shumë i pasur për balxhanin. Përse? Ka 15 vjetë që nuk shenë rasatën tonë, dhe ki ka kriju plantoni. Se balxhanin nuk ha ushtim, po ha vetëm plantonet e ujtit. Pra, edhe këtu e filtraj. E filtro ushtimin, nuk e hanë. Edhe këto që ka një zhvillim shumë të madhë. Atëre nga 65-a deri tani që jemi në 2021-in, u bën shumë që jeni peshkatarë, për nga? Shumë kam. Shumë vide, disa dekada bile. Shumë dekada. A je i knaqur me këtë punë që ke bërë? Unë jam shumë i knaqur me shoqërinë, me punën, me peshkimin. Jam i knaqur shumë nga falenderoj Zotin, domethënë që unë kam ne me motor bark këtu, nuk më mbet njerë i nuj, nuk më kam ra vet nuj, nuk kam domethënë kam shpëtu, kam dalë në pension, jam rahat ke fëmijët e mi. A mund të themi se në jetën tuaj fëmijët i keni rritur, edukuar dhe çuar në shkolla me punën tuaj të peshkatarit? Unë deri në të lartën i kam çu. Fëmijët e mi me punën time të peshkatarit. Deri në shkollën e lartë. Edhe kam arritur shkollën e lartë, djalë inxhinier. Tashti unë nuk e laj këtë zënat. Ve kur të më laj e ki mu. E qartë. Unë nuk e laj. A një zënat me pasion shumë të madhë. Peshkimit të madhë gjallë, peshkimit të madhë fort. Bile ka njëherë fik motorin unë që të hecë me kra pa, në mjesët. Që të stërvitem, bëjë stërvitjen e mjesit. A, bravo. Edhe këtu më ushe me frimun. Ja, një të varkë, dalet jem mest edhe rri, shikoj. Ka një pasuri shumë e madhe. Preng, të pyesi lutem. Po. Jeni nga Ulza apo i ardhur nga ndonjë fshat tjetër këtu? Unë jam nga fshati Baz. Fshati Baz. Baz. Po. Baz, qendra. Mirë, po ka 40 vjet që unë kam dalë këtu, se në 87-ën nga dinë e Hekurudha, kam pas shtëpi rreth e Baz, ajo Hekurudha që nuk u bëm, i lot rreshën glas. Edhe më dini dhe mua dhe unë futa me urdh komitetit ekzekutiv. Pasaj kohë. Pasaj kohë, dhe ne din Hoxha ka qenë kryetar. Edhe më tha, "Preng foto në Ulës." Si unë. Edhe kom hi me vendim komiteti, qytetin e Ulzës. Kom bon shpinë teme. Edhe jetoj sëjt, jam shumë i knaqëm. Nga një orë peshkimi jo e mirë sot, jo. Sepse rrjeta doli përthuaj se mbash, nësa duket nuk është ora, nuk është ora e pëlqyrë edhe për juve si peshkatarë edhe peshku ndoshta arratiset në thellësitë e liqenit dhe qëndrës, gjithsesi vetë një kokrë peshk aty është. Ashtë ujti shumë i nxehtë, edhe ai futet në ujtë shtovët të shenjë. Ka furnizu barkun me ushtim dhe fute në ujtëtovë, rinë ujtë freskët të shti. Se por thelsia ujtë eftovët. Po në bëm një eksperiment, mos del gjan. Okej, vetëm ky është përfaqësues i sot? Po, ky është përfaqësues. I peshve që janë në liqen? I peshve që janë në liqen. Ky e ka marrë kretë përsi për këtë punë. Okej. Gati kapitan, me shku? Atëre, kapitan, t'ju pyes për sëri? Po. Lodhesh, dërsitesh dhe nuk zëpesh, a mërzitesh? Gjo, peshkatari nuk duhet mërzitet, se peshku a këtu. Ma se kapë cëtë të kapin t'i tjetër, po në mërzitna. Po? Mërzitna në. Sa herë që i mretën, ne duhet plot me peshk. Po. Atëre, peshkatari gëzohet. Okej, okay, juve nga të reguat dhe orët se kur del peshku, del peshku, kur është ora më e mirë për peshku? Po. Tani, realisht, ora shënon 11:37 minuta. Po, nuk e ka orari peshku. Nuk është orari peshku tani. Ja.
Nuk është rari. Nuk është rari. Ne bëm një punë eksperimentale. Okay. Sa mund dalim, mos dalim. Ujti shumë i pastër. Duhet të jetë pak ujti turbull që të dalë peshku. Se del kurku për ushtim kanit. Bregut. Se këtu furnizohet ai. Se këtu i vjen, se vin prurjet. Këtu e lën ushtimin. Nuk e shën atje. Atje shko për strehim ai. Ka shpinë e vet atje. Okay. Okay. Kthehemi në mol tani? Po. Unë jam gati. Shumë komandant, faleminderit. Shumë faleminderit për ju. Përpara se të ndahemi, përpara se të jurë drekën e mirë, duhet ju pyes. Ju jetoni në Ulës prej 10 vjetësh. Si jetohet aktualisht tani në Ulës, në qytetin tuaj të dashur? Ulza është një qytet shumë i mirë. Me privatizimin që u bën të hidrocentralit, u paksu pak frymëmarrja e punëtorëve dhe legut, se Ulza shumë e mirë. Ka një frimarje të mirë, u pasuru, u bon gjadja, u lidh me gjadje nacionale, u bon edhe apartamentet, u rastorun, edhe unet vetë nuk dal nga Ulza. Fëmijët e mi letë shkojnë atje ku të gjanë ma mirë. Kapitan, që mendim ke për politikën shqiptare? Ndjo, me folë për politikën shqiptare, do shumë kohë, do shumë punë, do një zhvillim të mirë, politika shqiptare, ta shi u trazu, se nuk ka qënë trazu. Pa mu më vjen shumë kesh. Edhe me erdi kesh ma di që në parlamentin shqiptar grisën letrat. Nuk duhet ngris letrat. Letrat duhet futat që në votim. Ti thu, jam dhe akord që jam. Këtë menim ka mune, ta kupto. Ta shi pun me nej që dhe të regulohet sa ma mirë. Ndurë shteteve të mdoja, shteteve të bashkumit Amerikës, në shtetet të zhvillume, që në do t'i shohim dhe kemi eksperiencë të madhe, edhe krali që është sot, dhe ki po punon, do punoje, edhe me qeverin e re, unë menoj që do të bëjnë kthes kjo punë. Bukur, ecim, dhe tani pyetja e fundit. Ju shoh të shëndetshëm, por duke qenë se pandemia, korona, virus, COVID-19, i ka rritur infeksionet, vetë juve dhe familja juve, jeni vaksinuar? Unë dhe familja ime jemi vaksinu, regullisht. Me të dyja dozat? Me të dyja dozat. Na nuk kemi dalë. Ka të infektuar në Ulës? Ka pas. Ka pas shumë, 3 djeltri nga kanë dhe këtu në Ulës. Ashtu, a? Po, nga kjo punë. Nga korona. Se duke arë, refugjati duke hecë kjo. Pra ne unë po kjo punë. Edhe unë nuk kam pas fatkesi me thënë drejtë. Por jemi në pritje, nuk di se si do t'jemi. Ky miq ishte reportazhi sotëm, me aromë liqeni, me duart e peshkatarit Preng Gjoni, disi të trishtuar nga fati jo i mirë në orët e gjuhëtisë së dytë. Ta kemi radhës të dielën e ardhshme. Gjithë të mirat ku të qofshit.